Këtu po tregojmë se si disa personazhe të cilët komentohen në showbiz janë bërë të famshëm fal partnerëve të tyre. Sara Hoxha është blogere, businesswoman, mami me kohë të plot, por sigurisht që për të arritur deri këtu e ndihmoi fakti që është partneria e Ledri Vulës. Të gjithë ishin kurioz për vajzën që zgjodhi të kalonte jetën reperi më i famshëm dhe i komentuar shqiptar, dhe sot Sara është një nga vajzat më të komentuara dhe më të ndjekura në rrjetet sociale. Egli Tako. Egli është partnerja e aktorit Olsi Byllyku. Edhe ajo u bë e njohur fal Olsit dhe më njëherë pas kësaj periudhe punoi paralelisht edhe me planet e saj në muzikë, ku ka realizuar deri tani dy projekte muzikore. Aktoria dhe deputetja Adriana Matoshi zbuloi lidhjen e saj me futbollistin afrikan. Futbollisti është 19 vjet më i ri dhe i përket një tjetër etniciteti, por asgjë nuk i ka ndaluar ata të dy të shijojnë romancën mes tyre. Dhe ndarjet e dedikimeve të bukura në rrjetet sociale, pra ekzistencën e këtij djali e mësuan fal Adrianës. Hadis Patushi, këngëtarja Filloret Araçi ose siç njihet ndryshe Fifi dhe Hadis Patushi janë çifti më i ri i showbizit. Dyshja kanë nisur një romans dashurie të cilën nuk e kanë mbajtur të fshehtë nga publiku dhe fansat e tyre. Ata e konfirmuan lidhjen e tyre në një koncert të këngëtares ku edhe shkëmbyen puthje. Më herët Hadisi ka qenë në një raport dashurie dhe me modelen Nadrola Dushi, me të cilën ka një djalë, por në atë kohë nuk preferonte të ishte në qendër të vëmendjes. Ndërkohë që tani duket se po e shijon vëmendjen mediatike që po merr. Ariana Fejzullahu është bashkëshortja e këngëtarit Ermal Fejzullahu, e cila u bë famshme krahmbi emrit të bashkëshortit të saj. Sot ajo është një nga gratë më të ndjekura në rrjetet sociale, sa i takon stilit të saj.